Edi Rama ka parashikuar të kryej të njëjtën një goditje të rëndë ndaj reformës në drejtësi dhe kushtetutës së vendit, me qëllim heqjen e çdo pengese ligjore për planet e tij për të kapur gjykatën kushtetuese. Kontrolli prej tij i gjykatës që do të gjykojë vlefshmërinë apo jo të zgjedhjes të 30 qershorit e ka detyruar Edi Ramën të deformojë akoma më shumë reformën në drejtësi. Interesi politik i kryeministrit i legjitim, që po uzurpon çdo lloj pushteti në vend, është vlerësimi i procedurave kushtetuese që pengojnë emrimin në mënyrë të paligjshme të shërbëtorëve të tij në gjykatën kushtetuese. Me këtë qëllim, Edi Rama synon të ndryshoj ligjin e gjykatës kushtetuese në lidhje me betimin e antarëve të saj. Pasi dështoi me skemën për të imponuar emrime të paligjshme në këtë gjykatë, Edi Rama po tentoi të ndryshoj procedurën e betimit të antarëve të gjykatës kushtetuese. Dhe ata nuk do të shkojnë më të bëjnë betimin para noterit, siç ndodhi pak javë më parë, por do të bëjnë atë me postë përmes një deklarate me shkrim. Ky akt shkon kundër interesit të qytetarëve shqiptarë, të cilët duan një drejtësi të pavarur. Një gjykatë kushtetuese që mbron interesin publik dhe jo interesin privat të politikanëve dhe të kryeministrit të vendit. Mbi të gjitha, akti Edi Ramës është një goditje kundër kushtetutës dhe shtetit ligjor. Pasi në 1929 të saj sankcionohet në mënyrë të qartë dhe urdhëruese, gjyqtari i gjykatës kushtetuese fillon detyrën pasi bën betimin para presidentit të Republikës. Pra kushtetuta e thot në mënyrë taksative para presidentit të Republikës. Kushtetuta nuk lejon asnjë lloj procedure tjetër betimi, as me noter, as me postierët e Edi Ramës. Kushtetuta e Shqipërisë ka dhënë një zgjidhje të vetme. Në rast konflikti shkohet në gjykatën kushtetuese, por 4 vjet pas miratimit me konsensus të ndryshimeve kushtetuese, për reformën drejtësi, gjykata kushtetuese nuk është akoma funksionale, sepse pikrisht Edi Rama është ai që ka zvarritur për të bërë këtë që ka planifikuar të njëjtën, të marrë kontrolin politik dhe të gjykatës më të lartë të vendit. Për Partinë Demokratike, ky është një akt dënueshëm, që shkon kundër aspiratës shqiptarëve për një drejtësi të pavarur, për një shtet ligjor që funksionon me standardet më të mira evropiane dhe për drejtësi e ligjit të barabartë për çdo qytetar. Faleminderit.